këta I tina ta në moj Unë në këta Ajde se mi te moj La feto që s'ja Ajde se mi te moj La feto që s'ja Ja sa nana e mane moj Ja sa nana Ja sa nana e mane moj Ja sa Apo qohet, apo rzohet, apo hype, apo zhlype Nuk po dihet kush po hype, nuk po dihet kush po zhlype Apo qohet, apo rzohet, apo hype, apo zhlype Nuk po dihet kush po hype, nuk po dihet kush po zhlype Po thot Isa qysh me zhlype Qka ku mjekun dhe ju m'hype Ka nis me më ngri tensioni Po m'duket po m'pret pensioni Tani zilje Po thot Isa qysh me zhlype Qka ku mjekun dhe jam hype Ka nis me mu ngri tensioni Po don me më ngri pensioni Hypin, zhlypin, zohen, qohen Mbrenda natës pasunohen Që si lojna ban pushteti Poplit kurës ju hiq gazeti Hypin, zhlypin, zohen, qohen Brenda natës pasunohen Që si lojna bën pushteti Poplit kurës ju do gazeti Po poplit aman aman Kurës ju do gazeti Kurës ju do gazeti Kurës ju do gazeti Hajde shkojna në të shpia, nona jote kish qit flinja. Shkojna marrëm në një petel,
nashta nuk na gjun me heke. Hajde shkojna na të shpia. Jalla hajde në spektaklin tuaj dhe unë. Sonte e kam paralajmëruar që në fillim që kemi një publik të zjarrt si zjarri i Agim Ramadanit. Dhe po e bukura është që këtu i kemi 6 motra, 6 mësuesa, apo? Jemi 7 motra, faktikisht, po njëra nuk mundi me ardhë, kështu që 6 jemi prezente. A jeni mësimdhënëse të gjitha? Të gjitha jemi mësimdhënëse, të gjitha punojmë. Ju jeni Gjemilja? Unë jam Gjemilja. Gjemilja cila djem ka thonë, kam tha probleme me transport, po nuk muj miliona ta fmi, që ton natën kanë nejt pa gjumë, pa ardhi, thash ju, po s'do t'i lëmë, se do t'i cilëm. Unë i përshëndes gjithë nxënësit e mi, drejtorinë e shkollës, edhe gjithë kolegët të cilët nuk kanë mundur me ardhë sonte këtu, po i përshëndes mas pari nënën time, vëllaun dhe motrën, të cilët janë të na përcjellë për momentin. Gjemile, 7 motra dhe një vlla, Po, 7 motra dhe një. Vllau është më i vogli. Shqiptari të e lyp djallë, djallë pa djallë. Po kjo është bukur shumë se ju ka bo 7 motra, 7 mësimdhënëse. Të gjitha jepni në të njëjtën shkollë? Jo, na për momentin jemi 3 në shkollën Agim Ramadani, do të punojmë 3. Njëra është në Bujanovc, njëra është... A se u martu atje ajo? Po, është martu atje. Është njëra në Kamenic, njëra është në fshatin Lashtic dhe një në fshatin Malishev. Më kej pisilin në natë. E bukura ishte se unë kur kam kontaktu me mësuesen Gjemilje, kam ftu për 8 mars, ishte diçka e bukur e jashtëzakonshme, 7 motra, 7 mësuese. Diçka që për shqiptarët është, për gjithë popujt është shumë e bukur. Mësuesi është fjalë, emër i shejt. A mësuesa, a qashtu? Interesant me cekë se në familjen tonë është tradit. Mësusia që thojmë se mësus është fjale madhe, po 3 agjallarët e mi kanë qenë mësusit e parë në kohrat ma herët do të të nga trev, edhe na kemi vazhdu traditën. Edhe ju keni vazhdu traditën. Shumë mirë. E ko marrë vesh që jep matematika, i e shtirë? Po, zdi. A me i vetë këta, jo? Nuk jam e shtirë, po kërkoj nga nëzansit ma tepër, po, me punu. Gjemile, Emrin? Quhe Mirvete Haliti, por ndryshe kam të kryer fakultetin e edukimit, grupin fizik-kimi, punoj në shkollën fillore Agim Ramadani në Zhegër, përveç kësaj shkolle punoj fizik jap në fshatin Zhegër, do të të ku jam edhe vendase, mirë po për plotësim të normës, për shkak që fondi orëve është 20 orë, punoj edhe në shkollën fillore Bebi Ibrahimi, ku dëshiroj spari të përshëndes kolegët e punës, drejtorin e shkollës, mandej edhe nanën e cila na përcjell përmes këtij emisioni, motrën e cila nuk pat mundësi me ardhë, vllahun e kështu me radhë. Karriera ime është shumë e gjatë. Po, unë jam motra e tretë, Suzana. Bjemrin? Haliti Ferati. Kë Ferati, as mujti pa ta qitë emnin e neja? Jo, s'mujti. Kena me marrë me prunë Zhegër, s'ka në Bujanovc, mo për me dhonë mësim aty. Mirë, po vazhdo të lutem. Jetoj dhe punoj në Bujanovc, pranë qerdhës gëzimi ju në qytet, pra. Në edukim, dhe ju? Në edukim, punoj që 20 vite, si gjithë tjera. Atje.
motra tjetër me radhë, 1, 2, 3, e 4-ta, a i e 4-ta kështu? E 5-ta. A e 5-ta, mirë. Quhem Nevria Haliti Behluli, punoj në shkollën fillore Esat Berisha në fshatin Llashtic, jetoj në Gjilan për momentin, kam të kryer fakultetin e edukimit, drejtimi klasor, punoj që 24 vite në atë shkollë. Që në ke shumë e reja tërë, këmë gjitha të një. I kisha falenderuar prindrit e mi me mundin dhe me sakrificat që kanë bërë për ne, që kemi më rrinë në këtë që jemi tash. Në këtë ditë të bukura. A peqon mikrofonin këne me radhë. E ju jeni? Unë jam Violeta Aliti Biçkaj, punoj në shkollën Abdullah Krashnica Presheva në Koreten. Punoj që 19 vite. 19 vite? Po. Oh. Hej. Ju i paski përcjell librat e njëna tjetërës, mëson njëna në gjithë tjetra, me njerë dhe kjo. Kjo, a? A së është të vërtit? Se gjithmonë prindrit, kur afroj një shtatori, gjithmonë prindrit 2 ditë mas fillimit, që ju më prezentu arsimtarë çfarë literature kemi me përdor, gjithmonë kena bre libra të reja në librari. A, mirë, okej, ajo që ndronë, mendova, e keni përcjell të njëra tjetra se, me të thonë të drejten, ashtu po, a tekstit jo. Edhe fjallën e kësaj, lumë si ajo none, lumë si ajo shpi, të gjitha fakultet lije, po kjo është mrekulli, ha? Përshëndetje për të gjithë. Unë jam motra më e vogël e motrave Haliti, jam Ismet e Haliti, punoj në fshatin Haxhaj, paralele ndau me shkollës Agim Ramadanin Xhegër. Kalon dhe Grupi klasor. A, e kemi grupin klasor. E po, bukur shumë. Ajo motra tjetër, ha Gjemile? Se Gjemilja shquhet për të folur. Fillimisht kemi diplomu gjitha në shkollën e lartë pedagogjike, atëherë ka qenë bash profesion për mësus, për mësuse, jeni pregadit gjitha. Pastaj tash me trejën se edukimi po vazhdon, dhe më thonë mësimi gjithë jetës, ka. A po vazhdoni edhe ju? A ju keni tregun zonësave që edhe ju shkoni më kryt dikun? Jo, e kemi kry fakultetin tash 2 vite plus që kemi pas me AKM, dhe më thonë mësimi gjatë gjithë jetës, pa shkëputin nga punë. A duhet mësu se me mësu gjatë gjithë jetës, ha? Duhet, pa tjetër. A kem rrimi jau anglatis matematikën, se që aty si jemi mirë, na? Valla, po mundona, po matematika është lëndë vështirë. Kështë e vështira? Kështu që edhe profesorët edhe doktorët e matematikës thonë që të gjithë s'mundin me ditë matematikën. Ju mendoni se krejt mundi me mësu, ama ata s'kan aftësi. Pse nuk erdhët për 8 mars, as mujtë më pregadita? Po ta them drejtën, ajo storia që ka qenë për 7 mars, pak si me vështërsi e kemi kry se u kone pa paralajmërume, edhe s'di boni bujt mallë, me gjithë se disa komente dhe ishin këto pas kanë lidhjet mallë me qeverin ose me partit mallë, se kretë kanë të punua, faktikisht kur jemi punësu na, s'ka pas as parti. Ka qenë lëvizja popullore e shqiptarve edhe as një parti s'ka ekzistuar. Lëvizje popullore e shqiptarve, partia e shqiptarve. Po. Shqipnia e shqiptarve. Po. Me drejtë tha Gjemilja fletë mas shumë ti, po unë e kam edhe natyren e punës ashtu që nuk punoj veç në shkollë, punoj edhe në kryqën e kur që jam instruktore e ndihmës parë. A instruktore e ndihmës parë? Prej vitit 99 jam regjistru si vullnetare e kryqit Koq, kam punu si vullnetare, prej vitit 2002 kam fillu si instruktore, dhe më thonë që sa vite punoj me kandidat edhe javëcoj për dhënien e ndihmës parë për patent shofer. A shumë e bukur, gjatë shumë e bukur, ha? Edhe pak se më pyte për motrën time. Motra ime që ka është në shtëpe, ka të kryer fakultetin edhe ajo fizik-kimi, edhe ajo jep të 2 landë, përveç vllau që e ka ndru profesionin është jurist me profesion. A, jurist, apo është vjerë. Nëna ime është për kujdes shumë për neve, halon në këshillon. A ka pas shkollim fillor në? Po, ka pas e ka shkollimin fillor, po as i këshillat mira që na jep, besoj që sot vështirë është në gjithë. Akoma ju këshillon? Po. E me që jemi këtu bashkë, qëndroni këtu se do të marrë mikrofonin, do të bisedoj pak me drejtorin, e kemi kryetarin e fshatit Xhegër. Si zgjidhet kryetari tani?
Kryetara, po prezentosh lutem? Përshëndetje për të gjithë. Quhem Shemsedin Elezi, jam kryetar i zgjedhur i Zhegrës me votim të fshehtë i cili është bërë aty. A me votim të fshehtë? Kemi këshillin, do thotë, i cili po ashtu jemi bashkë, edhe drejtori është në atë këshillin e përbashkët, punojmë bashkë dhe kështu që për dallim nga politikanë tjerë që janë autoritarë, ne jemi përveç që jemi të zgjedhur, jemi edhe përfaqësues, jemi bashkëpunues. A keni zgjedhë këtë qasje, këtë sjellje, këtë bashkëpunim, këtë bashkërendim të veprimeve edhe për faktin se keni obligim të madh, jeni fshati i komandantit e legendarit Agim Ramadani, Patjetër po them, ju e pat vetë imazhin e Zhegrës këtu me figurat të mëdha, me këtë publik me këllushme, me nëzansa, me këto kushërina që krenuam që kam, dhe po them, historia Zhegrës është e lavdishme, ne krenuam në Kosovë me Prekazin, me Glogjanin. Zhegra hyn në top 300 e pjedestalit të vendbanimeve të Kosovës, për arsye se shekuj më parë me Idris Seferin, fundi i shekullit 19, fillimi i shekullit 20, i cili udhëheqi luftën për çlirim kur të gjitha trojet shqiptare ishin të okupuara dhe ka kryer aq shumë punë për ne sot që jemi këtu, dhe Komuna Gjilanit e ka shpall vit të Idris Seferit si vitin ku do të bëhet atë shtatori aty në qendër të Gjilanit. Pastaj po them lufta e lavdishme me Agim Ramadanin që e përmendet, si dhe pastaj vazhdojnë edhe dëshmorët Çabana Samiokshinit, të cilët kanë ra për lirinë tonë, ka shumë dëshmorë luftar, po ashtu për të cilët ne do të jemi krenar, po do të jemi të vëmendshëm. Unë jam shumë i kujdesshëm, sepse përfaqësoj një vend aq lavdishëm dhe bashkë me bashkëpunëtorët e mi me këllueshëm. Punojmë ne që t'i kopjojmë ata me shumë pak sakrificë, ne na duhet, por me punë shumë për të arritur që qytetarët jenë pranë nesh, dhe është një simbol Zhegra se si është toleranca edhe politike edhe njerëzore ndërmjet veti, dhe aq shumë bëjmë ne për të ardhmen për qytetarin. Zoti kryetar, jepja drejtorit mikrofonin e jepni një shembull sa më shumë këtyne qeveritarëve, këtyne partive që na myten kështu. Se do me thonë po bëj ka bashkë. Zoti drejtor, mirë se ke ardhur. Mirë se ju gjeta. Ta din këtë emrin veçuar. Fillimisht ju përshëndes juve dhe ju përgëzoj për programin Odeon. Vërtet, unë quhem Ramon Agushi, jam drejtori i shkollës Agim Ramadani në Zhegër. Fillimisht dua t'ju theksoj se shkolla jonë daton që nga viti 1923. 23? Një ndër shkollat më të vjetra. Po, një ndër shkollat më të vjetra në mësimin jo shqipe, ndërsa fillimi i viteve 1925 filloi shkolla e parë shqipe në Zhegër të Gjilanit. Sa nxënës a ki drejtora, ki shumë? Tani për momentin i kemi 735 nxënës. Apo rritën apo zotuan? Prej tyre kemi 366 meshkuj, ndërsa 369 femra. Përqen ka numri, ha? Shkolla jonë ka një staf profesional, një staf të mrekullueshëm, po edhe nxënësit i ka të mrekullueshëm, të cilët kanë arritur rezultate në të gjitha sferat e shkollimit. Në veçanti, dua të theksoj se heroi i kombit është një ndër herojt që vërtet e kisha edhe shokun e klasës. E ke pas shok klase Agimin? Për 10 vite, po. Andaj mburrim me krenari që kom qenë dhe shoku ti, po mburrim me krenari që kemi edhe emrin e herojt legjendar Agim Ramadani. E mban shkolla. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Më kanë thonë se kallzon Barcoleta mirë, veç një Barcolete dojmë për një. Jone para Barcoleta kisha, nëse më lejani, që të përshëndes ardhjen e luftëtarit të luftës dhe të paqës, ish kryeministrin e Kosovës dhe generalin Ramosh Haradinaj. Kthyerin në Kosovë? Po. Mirë boll. Krejta kemi përshëndetë edhe mirë boll. Po se. Edhe inshallah ma nuk bjen dorë tyne, do t'ishte mirë. Letrin të me neve, e narshin me marë këtu, ju kallzojmë bashkë se s'kem qa me bon. Po se. E di që ka një cuk ta një Barcolet me thënë, do të atem edhe këtë para se
të them edhe këtë se e përmendën disa gjëra të cilat e karakterizojnë Zhegrën, por kisha me cek edhe klubin handballistik Zhegra, i cili ban pjesë në Superligën e Kosovës, me mjete vetijake mbrin dhe zakonisht i mbetet gjithmonë në ligë, në 1, në 2, edhe me sportistët të cilët jo vetëm Kosova përmbar Shqiptaria, si që është Xherdan Shaqiri, pastaj Erzen Rustemi, i cili është kampion botrori. Xherdanin halesa kemi pas mysafir, Erzenin e kemi pas. Do të vjen. E kemi festu një titull kampioni me të kështu. Për mos me marrë kohë shumë, përshëndes edhe kushërirat e mia, e sa i përket atë Barcolet që e kërkuat. Ju a kejt kushërini Zhegra, me kanë marton ju të nejnë. Na, ka shumë fise. A i merë një pe jashtë, ha? Po, për jashtë, po, të mira sila medal jashtë. Ishte, mos t'ju marko, ishte një Barcolet kërkut, thatë vetëm një, më shë se unë edhe disa shok bajmë relax në kur kem përsheme shëtije tjera. Qëta në Facebook ato tjera, ti dëgjojmë. Ashtu, i kam Facebook, po. Edhe ishte një gazetar shëtetës, i cili ka qenë në teren edhe... Ku gjete gazetarin bashkë? Jo, e kam dëgju me fakte. Jo mu, por një të mëshuarit, thot, qëfar me ndonë ti për qeverin? Migja i thot, jo, jona ty s'foli, nuk i hami i në fsadi me manal penzien. Profesor, sa ma shkurt rezultatet, sukseset e ekipeve që trajnon e imbanti? Si që përmeni edhe editori, shkolla jonë ka shumë rezultate si në basë në sport. Kemi edhe rezultate tjera dhe në lëmi tjera, por në sport jemi pak ma të daluar. Po që përmeni pak si ma shkurt, në garat komunale të mbajtra pak dit ma pa në Gjilan, në sportin shkollor, shkolla jonë ka qenë kampion në ping-pong. Kampion komunal në kem fjallin, në ping-pong edhe për djem, edhe për vajza. Pastaj jemi kampion komunal edhe në handball për djem. Gjithashtu jemi kampion komunal edhe në volejball për djem. Po ashtu e kemi edhe një titull në kampion regional në ping-pong me djem. Të gjitha këto rezultate i falenderoj edhe kolegët tem Bakia Demit, dhe cilë punojmë bashkë, ushtrojmë bashkë, jo vetëm gjatë procesit mësimor, por edhe jashtë procesit mësimor. Për të gjitha këto rezultate falenderoj drejtorin e shkollës, edhe zamensin e tij, të cilët gjithmonë na kanë përkrahur dhe kanë qenë prezent deri sa i kanë zhvilluar të gjitha garat. Po një përshëndetje jashtëzakonisht të veçantë kisha propozuar për këta nxënës të mrekullueshëm. Që i keni këtu. Ja. Unë thash se kemi pinjoll familjes Ramadani këtu dhe... Qëshini familja juj? Mirë. Si po mbahani? Mirë shumë. Tash këto ditë festën apo e quajmë se është manifestim. Jo, keni pas me 3 maj, ditët e Agim Ramadanit, apo? Po edhe nuk po ndalën, tash edhe në Zhenevë kemi me 14-in. Pse ju jetoni atje? Jo, në diasporë dhe më në qka është. Shoqata Zhegra në Zhenevë dhe ka me 14-in. Po, janë shumë aktive. Shumë. Janë shoqatë humanitare, dhe më në ndimbojnë edhe në Zhegrë se si shkojmë na me organizim, dhe më në kemi edhe shoqatën në Zhegra, në Zhenevë. Një shoqat tjetër është ditët e agimit në Zhegrë, që bën organizimin bashkë me patronatin e kryetarit të komunës Gjilanit. 3 ditë aktivitete, dhe më në quhen me 8 aktivitete, radhazi. Ditën e pare kemi sport, edhe me sport e kujtojmë agimin, dhe kemi me 114 flaka danët e ndezër apo pishtarët, me këta nxënësit këtu, kemi ba marshin nga varri drejt seferit në Zhegër deri te kroji i agimit apo te fusha. Në ditën e dytë kemi pas edhe muzën e agimit me shkrimtarë të mirënjohur. Muzën e agimit. Muza e agimit quhet motoja. Dhe aty Gjevat Latifi ka mbizotruar si poet me poezinë për agimin që e ka pas. Pastaj edhe handballi u përmend, Zhegra ka një traditë edhe në handball, edhe ata kanë turnirin në vete. A keni mbri veprat e agimit, poezit këtë me i përmbledh, se e kam pas edhe zonjen në Ramadani Musafire? Po, është libri një jetë tjetër, janë poezit. Janë të gjitha, apo kam bet akoma? Shumica janë. Shumica janë. Ka edhe monografi për agimin, janë 3 libra të ndara, 1, 2 dhe 3. Muj me vazhdu ndoshta edhe te dita e 3 që u konë, edhe dita e shkollës, omazhe për agimin,
tubimi qendror ku vinë këngëtarët, mirënjohur. Shumë faleminderit që ishim me ne sot. Faleminderit për ju.